Reshje të shiut, Andrena Bajçnovci, përshëndetje. Direkt përshëndetje për ty, për Erzën dhe për gjithë shikuesit e televizionit të Dugagjini. Aktualisht paraqitemi nga emergjenca këtu në qytetin e Prizrenit. Vetëm pak çaste më herët kemi ardhur nga tregu i kafshëve, atje ku ka ndodhur një incident me rast në orët e para të mëngjesit, rreth orës 5 të mëngjesit, për shkak të një mosmarrveshje me disa personave ka ardhur deri tek shpërthimi i një granate dore, me rast kanë mbetur të lënduar deri në 10 persona. Orët, apo se t'ju themi, ata që shfrytëzojnë atë hapësirë aty nuk është se kanë pasur shumë gatishmëri për të flasur, për të folur në fakt para kamerës. Ata disa prej tyre kanë thënë se nuk kanë qelluar në ato orat të hershme të mëngjesit aty dhe disa tjerë dinë vetëm se ka pasur një shpërthim. Ajo që dihet të paktën deri më tash është se të dyshuarit tre prej tyre janë identifikuar, por akoma jo të kapur nga policia dhe kemi marrë vesh se të njëjtit janë nga qyteti i Gjilanit, ndërkohë që një pjesë të lënduarve janë nga qyteti i Podujevës, me rast ai treg i kafshëve përdoret nga shumë qytete të Kosovës me që bëhen shitjet dhe blirjet e kafshëve aty. Aktualisht kemi ardhur këtu tek spitali emergjenca në Prizren për të biseduar me shefin e emergjencës për të treguar më shumë rreth gjendjes së pacientëve që i kanë pranuar këtu 10 prej tyre, pra tashmë 5 nga ata janë dërguar në qendrën klinike universitare, me rast kanë pasur lëndime në gjoks dhe në shpinë dhe ka qenë e pamundur të trajtohen në spitalin rajonal të Prizrenit, ndërka që 5 të tjerët tashmë janë liruar për në shtëpi. Aktualisht këto janë detajet nga tereni lirik. E gjartë Anduena, ju aktualisht gjendeni tek spitali, apo jo? Po, gjendemi tek spitali në Prizren, po e presim për pak të kemi një bisit me shefin e këti departamenti, pra, për të në treguar si ka qenë gjendja kur ata janë pranuar dhe më tutje deri tek dërgimi i pas prej tyre që ta shumë e dinë se jam duke u trajtuar në QKUK. E qartë, Anduena, për çdo informacion të ri, jemi live deri në ora 14, mund të mirë presim. Ishte pra Anduena Bajçnovci, drejtpërdrejtë nga Prizreni, atje ku